policia rrugore e Tiranës ka bërë bilancin javor për javën që lan pas ndaj shoferve që kanë kryer shkelje të kodit rrugor. Sipas policisë janë vendosur 9.949 gjoba, mesatarisht 1.421 gjoba në ditë. Mbi 60% të masave administrative të vendosura janë për parkim të gabuar, ndërsa 271 drejtues mjetesh janë gjobitur për përdorimin e celularit. Lutë sqarojnë se janë bërë 22 arrestime dhe procedime penale, ku 3 persona për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit, 5 persona për paleje drejtimi, 13 persona për shkelje të rregullave të qarkullimit dhe 1 person për largim nga vendi i aksidentit. Nga gjobat e vendosura, 6.827 masa janë për parking të gabuar, 552 masa për shpejtësim mbi normat e lejuara dhe 659 masa për mosvendosjen e ripit të sigurimit. Policia u bën apel qytetarëve të jenë të kujdesshëm dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor.